qeveria Abdullahut i të gjithë qeveri që ka ardhur me vullnetin e Grenelit dhe të Trumpit dhe shikoj një shenjë pozitive nga faqi i cili duket se ja ka dreth Illuminatit me rastin e largimit të qeverisë Albin Kurtit dhe sjelljes në pushtet të qeverisë Abdullahutit, sepse shikoj që është një lojtar i fortë aty pro-Trumpit, siç e perceptoj unë nga ato që kam parë në Kosovë, që është kryetari i LDK-s Isa Mustafa, i cili është rështuar pavarësisht nga opinionet që mund të kenë forcat e tjera politike, por këtu nuk bëhet më fjalë tash je i LDK-s, i PDK-s, apo i ndonjë force tjetër politike, i PS-s në Tiranë, apo i PD-s. Këtu rështimi do tjetë, je me humanin, me ekzistencën e njerëzimit në tokë, apo je me ata që kanë funduar botën dhe e kanë sjellë në një gjendje të tillë sklavërie në përmjet sistemit monetar, në përmjet bankave, duke sklavëruar njerëzit me edhe qeverit nga një grupi vogël njerëzit, ose nga ata që quen si qeveri botërore. Ajo që duhet theksuar është fakti që ata që nuk e kuptojnë, nëse se janë të interesuar, duhet tim që kjo betejë që përndodhë sot është betejë me madhe që i ka ndodhë njerëzimit në disë të mirës dhe të keqës.